Qytetarë të ndëruar, këtu jemi në fush Kosovë, të kemi Motra jonë, Shpresa, Berisha, të kemi Vogljusha, e kemi vizituar edhe ma parë gjendjen e saj, por tash kemi orë e Vogljusha pas vjeqare, po? Ka një loj unë nga Rauveci, cili jeton në Zvicër, e ka gëzu me këtu veshmoti. Loj është për dhe, ato e juve, që të më vjeqët. Inshallah Allahu e gëzën Allah në tonë nga Rauveci, qysh e gëzaj këtë Vogljusha, qysh e këtë posqeshin kësaj vazje si time. Ne dojna me dërgu dhe këto cilat kanë mbetur, ma tepër do të të caje shumë, cilë e ka dërguaj i loj unë. A ja dhe më kësaj Vogljushës? Bënja pa po po. Bëna me dur titës, palimin dhe i të ojgjë që t'i ka qukore, ato e shpër dhe, e zot i shoma se u të konë. Imi mundu sa ma dhvira, mja marë, sa ma... Palim dhe i shumë ando e shpër dhe, ato e juve. Ne do të ndoni prapti ndimojmi edhe me banim, por edhe me apushimore, me dru. Për dru, mas nevoj e kanë qëta është për dru, se po afta, për lasë të dru. Ne do të mundohemi që ti ndimojmi edhe ma tutje për dru dimrit, ju kështë alu gjëtë juve që ti ndimojmi, t'ja lecojmi, kësoj mu të rësnojmi këtë jetin. Dhe shërë të ashtë. Dhe shërë, më me vishë, emër Allah, jonë Allah, të gëzohë, që shë gëzohë këtë jetin. Allah, inshallah, familjen tone, e gëzën, Allah, unë amuncov, edhe në botën e përhershme që t'jeni të nosur. Kur të gëzësh jetimin, e ke gëzu Allahun. Kur gëzohet Allahu, Allahu të gëzon ty. E gëzof shkeme, të i parim dirë të ogje. Mëna me dora të në atje, edhe të i parim dirë të ogje, të forës të ka qumë, të tisha që të kanë dhe. Të i Allahu të rrëtë. Allahu të amin, ja Rabbi. Vëzër të ndëruar në ata shdëndojmi nga kjevomje, e lësë Allahun që gjithë donatorë cilë për kontribuim për mes nesh, që Allahu t'i shpërblemet mira, Allahu i shola, gjdo hapi runga, ka derët, Allahu gjdo her i gëzëm, dhe t'mira të ti. Allahu i shpërblik, I bëjshin me shnet, me emrin Allah na prapë nuk do ndalimi, do t'ju ndalimi din jetima familjes kanore e sakinë mund. Allah i shpërblet, zote kërmës. Unë jem kraj djatë të juj, unë jem familjar i zhjetë dhe kështu e që gjithë dhe të gjem halë dhe dhe të juj. Allah i shpërblet. Shkon të poshtë bukën e